And you have to see all of the people that are outside, they can't get in because you've taken their place. That's not nice. Kam vazhduar konferencat e shtypit me zyrtarë të lartë amerikan. Ishim me numrin 2 të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, asistenti i presidentit Biden, Bezuk, e cila më krijoi idenë se nuk e ka shumë idenë se ç'ndodh me korrupsionin e madh të qeverisë Rama. Megjithatë mu dha përsëri e drejta të pyes si ata shuari MSN TV këtu në Departamentin Amerikan të Shtetit dhe e pyeta që lidhur me dënimin e Charles McGonigal ka pasur shumë hetim ndaj kryeministrit shqiptar, i cili ka qenë zhytur thellë në hetimet, ka pas lidhje dhe pse po tolerohet nga qeveria amerikane korrupsioni i madh i zotit Rama. Ajo, zyrtare e lartë amerikane, siç ndodhi me Yuri Kim, nuk dha ndonjë përgjigje duke thënë dhe pranuar që nuk jam familjare me këtë rast, por do t'ju shkruaj. Sepse kështu funksionon në gjithë konferencat e shtypit që ne realizojmë, mund të bësh follow-up dhe të përgjigjen zyrtarisht. Ajo që duhet veçoj është kjo që edhe media ka forcën e saj. Vetëm fakti që përmes këtij ekrani na lejohet të pyesim dhe të ngrejmë problemin e korrupsionit të madh të qeverisë Rama, administrata amerikane, zyrtarët e lartë mësojnë qëndrimet tjera, jo nga ato që vijnë nga burimet e ambasadës, nga burimet diplomatike, dhe kështu gradualisht formohet case-i, çështja ndaj atij që quhet autoritari global në Ballkan. Let's go ahead and take a question online. Robert Papa from MCNTV Albania. Go ahead with your question. Ju flisni shumë për demokracinë. Demokracia shqiptare është hibride. Nuk e di, a keni idenë rreth çështjes Charles McGonigal, shefi kundër zbulimit, ai që u dënua nga një gjykatë në Washington DC. Por kryeministri shqiptar ishte i ngatruar dhe nën hetim. Pse qeveria amerikane vazhdon të tolerojë kryeministrin shqiptar me një korrupsion kaq të madh të tij dhe të qeverisë së tij? Thank you. I'm not familiar with exactly what you're referring to, so we can definitely take that back and come back to you on that. Thank you. From around the world. I had the opportunity to participate in the events in Costa Rica last year, and they focused on youth and empowering young people in democracy promotion. This year, we're very proud to have passed leadership of the Third Summit to the Republic of South Korea. This demonstrates the truth that promoting and protecting democracy is a shared desire and a shared responsibility. People the world over share a common desire to live in free societies in which their governments hear their voices and respect their human dignity. The summit also takes place this year at a critical moment during what has been called the Year of Elections. We're at an inflection point. Globally, 2024 could be one of the most consequential election years in history. National elections are anticipated in 40 countries, representing about half of the world population. And the Republic of South Korea has chosen as its theme for this year, Democracy for Future Generations. Natyrisht që ajo që ndodh në Shqipëri vërteton edhe një herë që emërimi ose sinonimi ndaj politikës dihet si e përdalë. Por kjo nuk ndodh vetëm në Shqipëri. Marrim rastin e presidentit Trump, i cili arriti që të emërojë, sepse u bë me një votim formal, gruan e djalit të tij si numri 1 ose numri 2 të Partisë Republikane në Këshillin Kombëtar të Partisë Republikane. Ajo që në javën e parë ka pushuar nga puna 60 vet të ky këshill dhe Trump kontrollon tashmë edhe Këshillin e Kombëtar të Partisë Republikane. Partia Republikane është partia e tij. Qëllimi i tij është që shpenzimet financiare të gjyqjeve të tij të përballohen nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare. Pra, demokracia, siç do thoshte numri 2 e Këshillit të Sigurisë Kombëtare,
nuk është e njëjtë në vende të ndryshme. Dhe amerikanët këtë e dinë. Ndaj nuk është rastësi që kanë mbështetur fuqimisht, le të themi, Mubarakun, njeriu më të korruptuar në rajon, vetëm për faktin se ishte aleati amerikan. Dhe kjo ngjet edhe në Ballkan, edhe në vendin tonë. Trump duket se shkon i sigurt drejt fitores si president, pra të kthehet në shtëpinë e parë. Ka ndodhur me presidentin Hoover, i cili u kthye mbas 4 vitesh. Pse po ngjet kjo? Elita e korporatëve të mediave nuk e kupton realitetin amerikan. Në shtetet e betejave, pra ato shtete që vendosin, në të gjitha pollat e kësaj jave, Biden është humbës. Demokratët nuk kanë kandidat më të mirë, përse ngelin tek Biden, i cili ka probleme me dementia, probleme të kujtesës, dhe ka filluar fuqimisht të jetë në fushat, natyrisht duke dashur të bëjë propagandë për arritjet e ekonomisë të tij, por kjo nuk shkon përpos realitetit amerikan, sepse amerikanët e shikojnë inflacionin, edhe pse ka filluar të bjerë, shikojnë që 25% paguajnë shumë për ushqimet, 35% për benzinën dhe naftën, dhe kufiri jugor po shkatron strukturën e shoqërisë amerikane. It's crooked stuff, really. These are crooked people. Merrick Garland, Lisa Monaco, deranged Jack Smith, Judge Chutkin, Charles McGonigal, you know him, right? He was in charge of the Russia hoax for the FBI, Charles McGonigal. I know the name well. He was in charge of it, and they just arrested him because he received money from Russia. This can only happen to me. He's in charge of Russia. We're going to find it. We're going to get that Trump, that son of a bitch. We're going to get him. And they just got him for getting money from Russia. This is too much. Ambasadori Bolton ka qenë thuajse i përhershëm në emisionin Fokus. Do të kem speciale me të, pikërisht duke marrë nxitje nga 2 shkrimet e fundit në Wall Street Journal dhe New York Post, ku trajton 2 probleme. Mos kompetencën e presidentit Trump për zyrën e shtëpisë bardhë dhe krizën e madhe midis Hamasit dhe Izraelit. Ai thotë që ajo që po bën Bideni me ndihmat në Gaza është thjesht një show, një shfaqje, sepse amerikanët, duke filluar nga lufta e parë botërore me traktatën e Brukselit, kanë ndihmuar pikërisht përmes neutralëve, jo vetë direkt, por jo ata që janë ndërluftues, siç është rasti i Hamasit. Ai jep shembullin e luftës parë botërore dhe shembulli tjetër është me George Bush mbas ndihmave që çojnë në Irak. Boltonin do ta pyesja për Rusinë, për Kosovën dhe ai do të më thoshte që Rusia nuk është një vend mik në Ballkan. Jo se nuk e dinin, por në këto përplasje të mëdha që rajoni ka, dihet që Ballkani dhe Shqipëria bashkë me Kosovën janë tokat ndikimit amerikan. Ambasador, lexova në Hill shkrimin tuaj rreth Gazës dhe ju mendonin që ata duhet zhvendosen mos jetojnë më atje. Ku mund shkojnë atë? Keni një opinion komplet ndryshe nga tjerët? A mund na thoni diçka më tepër rreth kësaj? Çfarë do të ndodhte me këta njerëz të Gazës nëse hiknin diku? Gjën një vend tjetër apo çfarë? Shumë varet se çfarë do të ndodhë. Sidomos nga ana ushtarake. Është një problem i vështirë. Kemi një pauzë tani, një lloj armëpushimi, por përfundimisht Izraeli mbetet i përkushtueshëm që të arrijë objektivin për ta eliminuar Hamasin, si një forcë politike dhe ushtarake. Kjo sjell pyetjen, çfarë do të ndodhë kur Izraeli të përfundojë misionin? Gaza ka qenë për 75 vjet një kamp refugjatësh. Nuk ishte kurrë një qytet i madh, por ka qenë një lloj ngushtice midis Egjiptit dhe pjesës tjetër. Njerëzit u dërguan me forcë atje
pas krijimit të Izraelit. Deri në 67-ën s'ka pas një problem me këtë. Po derisa statusi i refugjatëve të palestinezësh bëri i përjetshëm si as vend tjetër është një problem, sepse vendet përqark donin ta përdorin. Ndërkohë që shtetet arabe tani po lëvizin drejt njohjes tyre, ata nuk e duan palestinezët. Gaza nuk është një zonë ekonomike. Nuk ka aktivitet real ekonomik, vetëm disa ferma, sepse njerëzit nuk kanë menduar kurrë që do të ishte një vend i përhershëm. Zgjidhja më e mirë për palestinezët atje të shkojnë diku qetë, ku të jenë pjesë e një ekonomie vibrante, të marrin një jetë me dinjitet, të japin mundësi fëmijëve për arsim, nuk mund ta bëjnë në një kamp refugjatësh. Duhet pranoj ekzistencën e Izraelit si fakt të përhershëm. Por njerëzit këtë duhet ta marrin seriozisht. Nuk thësht se mund të futesh e OKB-n si përgjegjës sepse kjo krijon probleme. Izraeli është larg eliminimit të kërcënimit terrorist të Hamasit, por çfarë do të ndodhë me banorët e rripit Gazës më pas? Një zgjidhje e qëndrueshme e afatgjatë që merr pak vëmendje është rivendosja e një numri të konsiderueshëm të banorëve të Gazës. Refuzimi i kësaj ideje në mënyrë refleksive rrezikon ta dënojë lindjen e mesme ndaj terrorizmit dhe destabilitetit vazhdueshëm. Për dekada mbas krijimit të Izraelit, shtetet arabe, veçanërisht regjimet radikale si Egjipti i Nasserit, këmbgulën se palestinezët ishin zhvendosur me forcë. Vetëm kthimi në vendin e tyre të origjinës, përkatësisht në Izrael, ishte i pranueshëm. Ndoshta në atë kohë njerëzit nuk këndonin nga lumi në det, por qeveritë arabe anti-izraelite përdorën palestinezët si armë politike dhe ushtarake kundër Izraelit. Lejimi i zhvendosjes diku tjetër nënkumptonte njohjen e ekzistencës përhershme të Izraelit, gjatë herë nuk ishte pranueshme. Kohët kanë ndryshuar, Izraeli nuk do të largohet. Qeveritë muslimane kanë njohur Izraelin dhe para 7 tetorit për dhe mbrapa do të vinin më shumë. Për më tepër, zgjidhja me 2 shtete është përfundimisht e vdekur. Izraeli nuk do të njohë kurrë një Palestinë që mund të bëhet një tjetër Hamastan. Përveç kësaj, Gaza nuk është një end ekonomik i qëndrueshëm dhe asnjë shtet i përbërë nga Gaza dhe një arkipelag me pika palestineze në brekun perëndimor nuk do të ishte i zbatueshëm. Izraeli ka bërë të qartë se refuzon çdo drejtkthimi për palestinezët dhe ka njoftuar se nuk do të japë më as viza për punësim për banorët e Gazës. Përpunuesit perëndimor të paqes që përpiqeshin të krijonin një shtet palestinez sipas modelit Gaza Jericho First, bën një gabim i zor. Viktimat e të cilit ishin përfituesit e synuar të tij. E ardhmja e vërtet për banorët e Gazës është të jetojnë diku të integruar në ekonomitë funksionale. Kjo është mënyra e vetme për të realizuar premtimin për një jetë denjë dhe stabilitet për një popull që është armatosur për një kohë gjatë. Sa më shpejt ta kuptojë administrata Biden, aq më mirë. Statusi i refugjatit nuk është i trashëgueshëm. Qeverisja e Gazës pas luftës mund të realizojë duke ndarë atë, ndoshta përgjatë Wadi Gazës, vijës ndarëse të Izraelit për inkursionin e saj me një kujdestari të OKB-s për Izraelin në veri dhe për Egjiptin në jug. Ku mund të zhvendoset popullsia e Gazës? Duke i armatosur më parë palestinezët kundër Izraelit, qeveritë arabe tani i shohin palestinezët si kërcënues. Prandaj mbas 7 tetorit, Jordania dhe Egjipti menjëherë deklaruan se nuk do të pranonin asnjë gazan në vendet e tyre. Ky nuk është faji i Izraelit, por interesi i qartë vetjak i Izraelit qëndron gjithashtu në zhvendosjen larg Gazës. Të paktën tani për tani, bregu perëndimor është një pyetje tjetër, nëse Hamasi dhe terroristët e tjerë kanë shumë forcë atje se sa duket. Ju shkruani se Irani mund të marrë një numër të madh nga këtyre, është e mundshme.
Irani ka armatosur, shtërvitur, i ka dhënë pajisje, i ka dhënë financa Hamasit për shumë dekada. Është ndershme që ata, iranianët, të marrin një pjesë të madhe të njerëzve nga Gaza. Nuk ka funksionuar dhënia e armëve. Ata duhet të mbajnë përgjegjësi për të marrë disa prej tyre të paktën, për të jetuar një jetë normale. Me ato llat nuk besoj se kjo mund të ndodhë, por nga ana morale ata duhet ta bëjnë. Jo pas në emisionin 60 minuta folet për një kërcënim nga iranianët, të cilët kanë kohër të vrasin, dikush ka qenë i paguar $300,000 të ofendove nga kjo shifre vogël. A është kjo një deklaratë lufte, kur një shtet si Irani kërkon të vrasë një nënshtetes amerikan? Pse është kaq e dobët administrata e Bidenit? Unë mendoj se është një veprim lufte, deklaratë lufte. Është një parim ndërkombëtar. Çfarë duhet të bëni? Çfarë do të prisni ju kur një mbështetës i juaj do të vritet nga një vend që bën kërcënime si Irani? Prandaj këtu flitet për ato aksionet dhe veprimet paraprake ndaluese. Mos ta ndodhi si Pearl Harbor. Before you act in self-defense. And I think especially when you have a regime as far Kur keni një regjim larg tej skajeve civile si Irani, është diçka që ne duhet ta marrim në konsiderat shumë. Jo vetëm këtu, por edhe në Europë. Jo vetëm për ne, por edhe për azilantët e Iranit kudo në botë. Ata kërcënuan Rashdin, u sulmuan një vit më parë. Nuk është një rrugë që ne duhet ta pranojmë kështu. Nuk duhet të lejojmë qeveritë si Iranit veprojnë në këtë mënyrë. Ti e takuar disa herë me Netanyahu, mendon se është njeriu i drejtë për Izraelin në këtë çast? Dhe pse europianët si Macroni i Francës po shtyjnë më shumë për armëpushim? Nuk kanë një faqe me Amerikën. Netanyahu e kupton kërcënimin e Iranit më mirë se çdo lider izraelit. Është e rëndësishme që du ta kuptoj që nuk është thjesht Hamasi dhe Izraelit. Është një sulm terrorist ndaj gjithë perëndimit. Është një strategji e Iranit. Ne shikojmë sulmet e Hezbollahut nga veriu, nga Libani, shikojmë Hutis në Yemen, duke hedhur raketa që atje ndet në zi. Shikojmë grupet e milicit shiite në Irak që bëjnë të njëjtin gjë, këta financohen nga Irani, a sulmojnë objektivat amerikane. Është pjesë e të njëjtës strategji, Netanyahu e kupton këtë. Ka vështirësi politike, vendi është i ndarë përpara 7 tetorit, jemi realist. Njerëzit në Europë do të shikojnë se sa të bashkuar janë njerëzit në Izrael. Ato që ndodhën ishte si Holocaust, ata nuk do të lejojnë të ndodhë më. Dhe vjen shumë keq që shikoj liderët evropianë që kërkojnë armëpushim. Sepse në qoftë se vendet e tyre do të ishin në këtë pozicion, do të kërkonin jo armëpushim. Sekretari i NATO-s vajti në Ballkan. Ka disa kërcënime, Zelenski thotë që Rusia mund sjellë tensionin ta bjerë në Ballkan, të ketë luftë atje. E shikon këtë rrezik? Në Kosovë për shembull, në Serbi, në Shqipëri, në Maqedoni. Rusia do të donte shumë që të krijonte trazira në Ballkan, për shumë arsye. Mos stabiliteti në Ballkan është në interesin rus. E kemi parë që nga lufta në lindjen e mesme, ata duan që të heqin vëmendjen e hoqen nga Ukraina. Ta çojmë tensionin në Ballkan është një mënyrë tjetër. Është pjesë e përpjekjeve ruse, jo për të krijuar Bashkimin Sovjetik, por për të krijuar pranorinë ruse. E shikojnë Ballkanin si zonën e tyre të influencës. Unë e kuptoj se ka shumë mosmarrëveshje për Ballkanin perëndimor. Rusia nuk është një vend mik atje për Ballkanin, për çdo vend që kërkon stabilitet dhe paqe. Në qoftë se Trumpi kthehet në Shtëpinë e Bardhë,
a do të jetë NATO diçka e vjetëruar siç thoshte ai, dhe është mundësia që ai të tërhiqet nga NATO. Është një skenar ky. Mund të ndodhë, në qoftë se Trump zgjedhet, ai do të përpiqet që të largohet nga NATO. E bëri në kohën time, por ishte shumë afër, nuk e lejuam. Në 2018. And I think only the fact he was in a re-election campaign in 2020 and his advisor said vetëm se ishte në prag të zgjedhjeve 2020, ai nuk e bëri këtë, ai humbi zgjedhjet. Në qoftë se zgjedhet në 2024, mund të jetë një nga gjërat e para që ai do të bëjë të tërhiqet nga NATO. Biden duket se po humb të pollet. Mbase edhe nga qëndrimet me Izraelit. Ai do të mbështesë Izraelin, por nga ana tjetër kemi protesta të mëdha vokiste nga demokratët. Çfarë mund të bëjë ai? Well, you know, the war in the Middle East has Lufta në linjën e mesme ka ekspozuar se sa e ndarë është Partia Demokratike këtu. highlighted the strength of Dhe jep fuqinë e ekstremit majt partisë. Shumë njerëz në Amerikë janë shokuar nga kjo. Dhe askush nuk e dinte që Hamasi mund të kishte kaq shumë mbështetje këtu. Siç e thatë ju me drejtë, Biden është në problemet e rizgjidhjes, në qoftë se humbet skajin e majt partisë, ai nuk fiton. Ndaj në fillim të luftës, Biden shkoi në Izrael, takoi me Netanyahu dhe donte ta zbuste kërcënimin ndaj Hamasit nga Netanyahu, ta frenonte. Po në përgjithësi opinioni amerikan në përgjithësi mbetet në mbështetje të madhe për Izraelin. Por Bideni është përballë një situate shumë të ashpër politike. Dhe kjo më shqetëson mua, se ai mund të jetë president. Mbas zgjedhjeve të reja. Dhe sipas kushtetutës tonë, presidenti është përgjegjës për Këshillin e Sigurinë Kombëtare. Në kohën tuaj, lidhjet me Izraelin ishte më të mira, në kohën tuaj kur ishte këshilltar të Trump. Po? Patët kontakte më të mira se administrata Biden. Te Partia Republikane mbështetja është e madhe për Izraelin dhe një pjesë e madhe e Partisë Demokratike, realisht. Por forca e ekstremit majt dhe majt krijon këto që na kanë surprizuar. Nuk mund të ignorojmë, është problemi i madh për Biden. Çfarë ndodh me Partinë Republikane? Duket se Trumpi po fiton. We still need something really fairly remarkable to happen, but it could because it's Është një situatë me vërtet e pa imagjinueshme. A shikon që është një rrezik se ai mund të mbasi Kongresin dhe Senatin, sepse që nga humbja e fundit ka humbur edhe kandidatët që mbështeteshin nga i humbur. Unë jam shumë i shqetësuar për këtë. Edhe në qoftë se ai ka nomini, unë prap kam besim që republikanët marrin Senatin, Kongresi është i vështirë, po kanë shanse. Çfarë mendon për komisionet e hetimit që ndodhin në investigimit në Kongres për Hunter Biden? Tregojnë këto fuqinë e Kongresit amerikan? Kongresi ka një fuqi shumë gjerë hetuese. Disa thonë që kjo është gjë e mirë, disa thonë jo. Hunter Biden ka shumë gjëra për të shpjeguar me tregtitë, paratë mëdha që ka marrë. Nuk e di, a do të merrte këto para nëse mbijemet do të ishte Smith. Nuk shikojnë në fakt që lidh Hunterin me presidentin. Në qoftë se ai po vepronte në mënyrë të korruptueshme, është një akuzë e rëndë. Dhe hetimet mund ta tregojnë këtë informacion, deri tani nuk shikoj. Për ta impeachur, shkarkuar Biden. E di që ke kot pakët. A mendon se me konfliktin e ri perëndimi do të harrojë Ukrainën dhe Kosovën? Nuk mendoj, jo. SBA do të jetë aftur që të merret me të gjitha krizat në një të njëjtën kohë.
it's important not to Nuk be duhet të completely heqim distracted vëmendjen by one over the other. That's why Biden ndaj Bideni po përqendrohet shumë te kriza e pengjeve. Po e monitoron nga afër. Nuk heq vëmendjen nga prioritetet e tjera. Si kom, qeveria kupton këtë. Ka përparësi tjera. Në qoftë se unë jam në Pekin dhe shikoj luftën në lindjen e mesme në Ukrainë, mendoj se çfarë mund të bëj për pasur sa përparësi diku gjetë. Kjo mbetet kërcënim. Suksesi i qeverisë amerikane varet atë që në një kohë të ketë të shikojë gjithë kundër, të zgjidhë problemin gjithkund. Po janë shumë botë me Iranin, ambasador. Një nga aspektet më të këqija të administratës Biden, politikën e jashtme, tregon dobësi ndaj qeverisë së Iranit dhe qeveria e Iranit pranon kupton vetëm forcën. Ka sulme të tjera mund të pasojnë këto. Ndaj është shumë e rëndësishme që Izraelit ketë sukses ndaj Izraelit. Të falenderoj, ambasador. Është e vërtet, kjo është arsye që ju toleroni korrupsionin në qeverisë Rama? I don't think I have anything to say to those questions, Mr. Papa. But I appreciate your political